Same 84 është një ndër artistët më të rëndësishëm të artit rrugës së dekadave të fundit. Ai prezanton një ekspozitë unike e artit në Muzeun Kombëtar të Tiranës, e para e këtij lloji në këtë hapësirë. Është rrisidhje interesante që muzeu pranoi artin e rrugës, një institucion kaq i rëndësishëm për Shqipërinë dhe Tiranën. Por është e rëndësishme edhe për Tiranën që pranon këtë art kaq të veçantë, reciproke edhe për mua. Është kënaqësi e madhe të përfaqësoj artin tim. Same 84 filloi hapat e parë në artin publik në vitin 1996 në Athinë dhe që atëherë ka një trend të vazhdueshëm rritës duke krijuar kryesisht murale në sipërfaqe jashtëzakonisht të mëdha në të gjithë Europën dhe jo vetëm. Edhe në Tiranë ka dy prej tyre. Hapat e mia fillestare kanë qenë në vitin 1996, që atëherë kam zgjuar dëshirën për të bërë art dhe çdo ditë më tej mundohem të përmirësohem. Sa i përket veprave të mia, çdo vepër të cilën sapo e përfundoj, më duket më e rëndësishme e radhës. Ne jemi heronjt tant, i referohet pikërisht asaj që përmend titulli i ekspozitës. Siç shprehet artisti, të gjitha veprat në ekspozitë janë të frymzuara nga fuqia jo njerëzore dhe nevoja për të nxjerrë nga vetja heronjin që të gjithë e fshejmë në shpirt. Filozofia dhe qëndrimi e ekspozitës është tek titulli i saj. Ne jemi heronjë, që do të thotë mbrapa çdo heroj, në mënyrë esenciale jemi ne. Ekspozita e Same 84 zbatohet në mbikëqyrjen e Urban Act dhe Helidon Halitit. Artisti ka 5 ditë që këtë projekt e ka vazhduar në Tiranë dhe është në përfundim të tij disa minuta para hapjes, por që ajo do të rivazhdoj nesër me përfundimin e kësaj vepre kaq të madhe e cila do të mbetet në Tiranë. Do të dhurohen tre shkollave të Tiranës.